Mjafton një shegë në ditë dhe do befasoheni çfarë ju ndodh. Shega është fruti që forcon antioksidantët e rrallë. Në sajë të kësaj force ajo mund t'i ofrojë organizmit shumë faktorë për shëndetin. Shega është po ashtu e mbushur me vitamina C dhe konsiderohet si një lehtësues i proceseve inflamatore, ndërsa është një burim i shkëlqyer i vitaminës B5, kaliumit, fenoleve natyrale e të tjera. Për ngritjen e imunitetit dhe parandalimin e çrregullimeve shëndetësore, ekspertët rekomandojnë konsumin e 250 mililitra lëng të shtrydhur të shegës në ditë. Acidet yndyrore që përmban lëngu i shegës reduktojnë enjtjen dhe dhimbjet e muskujve. Lëngu i shegës është i mirë kundër infarktit dhe këtyre sëmundjeve. Lëngu i shegës është i mirë për problemet e stomakut, problemet e zorrëve, dhimbjet e barkut, enjtjet e bajameve dhe acarimet e mishrave të dhëmbëve. Konsumi i të paktën 250 mililitra lëng shege në ditë, sigurisht që do të japë efekte mbrojtëse për shëndetin tuaj, citon Healthy Site.